Të nderuar shikues, ne jemi rikthyer drejt për drejt sërish në studion e Ditarit me të ftuarën e parë të këtij mëngjesi. Zonja Glantina Gjermeni, deputete e Partisë Socialiste, është këtë mëngjes me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Faleminderit, kënaqësi. Zonja Gjermeni, pashmangshmërisht do ta nisim këtë bisedë me nismën e opozitës, nga e cila na ndajnë vetëm pak orë. Një tjetër protestë e thirrur nesër nga Opozita e Bashkuar, ku do të këmbgulet sërish për largimin e qeverisë tuaj dhe alternativën e zgjedhjeve të parakoshme. Si është në optikën tuaj aksioni tashmë i ish kolegëve tuaj që sot ndodhen në rrugë me qytetarët? Normalisht në një demokraci funksionale, protesta është padyshim një shprehje e vullnetit të një force politike apo të një grupimi qytetar. Në kushtet që opozita organizon, opozita e bashkuar organizon protestën, padyshim që është një mjet demokratik për të shprehur apo shpalosur problemet që ato mendojnë janë shqetësuese apo edhe alternativa për të zgjidhur situatën. Unë mendoj që në kushtet që protesta është paqësore, është padyshim një mjet demokratik që duhet respektuar edhe vlerësuar si e tillë, dhe policia dhe gjithë institucionet duhet jenë aty për të siguruar mbarvajtjen e protestës. Padyshim opozita ka zgjedhur këtë mënyrë duke dalë nga institucionet, duke dalë nga parlamenti dhe duke qëndruar në rrugë. Është sigurisht zgjedhja e tyre. Në kushtet që protesta është paqësore dhe protesta thash shpreh aspiratat apo problematikat që ato i konsiderojnë shqetësuese, respektohet. Problemi është nëse vërtet degradon dhe shkon bëhet e dhunshme siç ka pasur raste të mëparshme. Kjo është shumë shqetësuese dhe këtu opozita sigurisht mban përgjegjësinë e saj në momentin që e organizon vetë dhe në momentin që e drejton këtë protest. Thirrja për veprime të dhunshme apo thirrja për duke nxitur veprime apo akte dhune, kjo është e dënueshme. Kështu që mendoj që protesta, në momentin që është demokratike, respektohet dhe është një mjet demokratik apo i një shoqërie demokratike qytetare. Për eskalimin e situatës ose manifestimin me dhunë të protestës mbetet për të parë protesta e nesërme dhe jo vetëm, meqense ata këmbgulin se do të vijojnë me aksionin opozitar në rrugë. Megjithatë, kur jemi tek kërkesat, a besoni se mund vijojë majoranca qeverisë të qëndrojë pothuajse e pashqetësuar përballë kësaj revolte? Unë nuk mendoj që majoranca vazhdon të jetë e pashqetësuar në kuptimin e drejtë për drejtë fjalës. E para njëherë, situata që në cilën ndodhemi nuk është normale. Fakti që opozita ka kryer një akt të tillë të paprecedent, jo vetëm në historinë shqiptare, po edhe në shumë demokraci të zhvilluara ose jo botërore, mendoj që është një akt i papërgjegjshëm, ekstrem, i cili e përjashton opozitën nga tavolina apo vendi i diskutimeve siç është parlamenti. Edhe në një shoqëri demokratike, padyshim se cili nga institucionet ka peshën dhe rëndësinë e vet. Vendi ku diskutohen alternativa dhe përfaqësohen qytetarët është parlamenti. Në kushtet që majoranca e shikon si shqetësuese faktin që opozita ka kryer këtë veprim të paprecedent, ajo që ofrohet vazhdimisht nga kryeministri dhe nga majoranca është ulja për dialog, diskutimi për të zgjidhur situatën mbi bazat e demokracisë funksionale. Zonja Gjermeni, e vërtet, e keni shtrirë shumë shpesh këto ditë dorën e bashkëpunimit drejt opozitës shqiptare, e cila tashmë është në rrugë. Megjithatë, çfarë mendoni se ka ngel për të dialoguar, për të diskutuar me ata? Thanë se ishte e pamundur qeverisë me ju dhe ndaj vendosën që të përdornin instrumentin e fundit, ekstremitetin e djegjes së mandateve. Mendoj që në një shoqëri demokratike, theksoj, majoranca dhe opozita i kanë të përcaktuar rolet e tyre. Në momentin që votohen nga qytetarët, majoranca ka detyrën, përgjegjësinë, jo vetëm përfaqësoj qytetarët, po dhe të drejtoj vendin. Në kushtet që opozita është votuar për të përfaqësuar në parlament interesat, nevojat e qytetarëve që e votojnë, e para ka këtë përgjegjësi që duhet të vijë në parlament, të jetë një opozitë konstruktive, të diskutojë problematika, të japë dhe alternativa, të kritikojë qeverinë, madje të japë edhe mundësi alternative zhvillimi apo diskutimi për çështje të ndryshme. Në kushtet kur opozita nuk e merr këtë përgjegjësi dhe e para nuk përfaqëson qytetarët që e kanë votuar. E dyta krijon një precedent të rrezikshëm e theksoj, historik, i cili e theksoj që përjashton
opozitën nga vendi ku diskutohet, nga parlamenti, tashmë jemi në situatën që opozita ka bërë këtë zgjedhje dhe sigurisht merë përgjegjësinë e vetë. Ka pasur mundësi në parlament të diskutoj, të marrë në interpelancë, të bëj seancë pyetje përgjigjesh, të kritikoj, të diskutoj duke vërtet nxjerr problematika po dhe alternativa. E ka humbur këtë shans, sepse jo tani që është jashtë parlamentit dhe ka djegur mandatet, po edhe muaj më parë, ka qenë gati 6 muaj e papranishme në parlament. E kanë quajtur pothuajse të pamundur bashkëtesën atë parlament. Megjithatë, kur flisni për mbajtjen e përgjegjësive, çfarë nën kuptonin këtë rast për opozitën? Ata tashmë janë me mandate të djegura, pa imunitet, protestojnë në rrugë. Përgjegjësia e parë është ndaj qytetarëve që kanë votuar. Edhe të gjithë ne, që në momentin që mandatohemi, votohemi nga qytetarët për të përfaqësuar nevojat dhe interesat e tyre, kjo është përgjegjësia e parë. Morale, institucionale, qytetare, publike. Dhe këtë mundësi ata e kanë humbur. Ndërkohë që jemi në situatën që duke qenë në rrugë dhe duke demonstruar, sigurisht kanë mjetin e tyre demokratik të protestës. Por në kushtet kur e theksoj, bëjnë thirrje për dhunë, thirrje për luftë ndaj institucioneve, apo thirrje për protestat të dhunshme, atëherë kjo është një përgjegjësi të cilën opozita duhet ta mbajë. Jo vetëm për faktin që dëmton imazhin e vendit, dëmton zhvillimin ekonomik të vendit, dëmton gjithë atmosferën dhe krijon një ndjesi apo perceptim që situata nuk ka stabilitet dhe situata nuk është e mirë në Shqipëri. Në Gjermani e pranojmë një zëri se situata është krejtësisht e pazakontë. Keni pothuajse një dekadë në jetën parlamentare. Në vitin 2009 u emërua deputete për herë të parë dhe që atëherë kjo është hera e parë ku ndodheni në një sallë parlamenti pa opozitën tuaj, pa ish kolegët tuaj që sot janë në rrugë, me një opozitë të re e cila është në sfond, por janë, nuk e dim, janë numra apo prezantojnë realisht një opozitë të re shqiptare. Si shihni kolegët tuaj të rinj? Të them të drejtën, është e vërtet që unë bëj 10 vite që jam në politikë dhe kjo situatë thash e theksoj që nuk është e zakonshme. Edhe precedenti krijuar është krijon një ndjesi jo të mirë, të jam e sinqertë. Nga ana tjetër, sigurisht në parlament kanë ardhur kolegë që janë pjesë e opozitës, deputet të rinj të opozitës, po jo se janë opozitë e re, sepse kryetarët e partive opozitare i kanë vendosur në listë. Dhe sigurisht i kanë vendosur në një mënyrë strategjike, kanë sjell vota për atë parti përveç angazhimit të tyre politik apo publik për të përfaqësuar atë parti politike. Kështu që ata nuk vinë nga rruga, vinë nga listat e një partie politike të zgjedhur prej tyre. Përfaqësojnë elektoratin që i ka votuar, kanë marrë një vendim që e besojnë që nuk ka qenë i lehtë dhe që kanë ardhur me përgjegjësinë për të përfaqësuar qytetarët e tyre në parlament. Pra kemi deputet të rinj të opozitës, të cilët janë pjesë e listave të zgjedhura dhe përfaqësojnë atë grup qytetarësh që i ka votuar. Sot Gjermani, marsi presupozohet të jetë muaji i femrës. Ju keni shërbyer si ministre, jeni një nga deputetet më aktive të Partisë Socialiste. Si mendoni se është pozicionuar femra shqiptare sot në politikë? Fakt në përgjithësi muaj mars është muaj grave, edhe në shumë vendet botës është një muaj bilanci. Ku jemi me arritjet e grave, çfarë problematika kanë ato, sa të përfaqësuara janë në të gjitha nivelet. Unë e them me krenari që në Shqipëri kemi numrin më të lartë historik të gjithë viteve të shtetit shqiptar të përfaqësimit të grave dhe vajzave në të gjitha nivelet e vendimarrjes. Pa dyshim në qeveri, mbi 50%, në parlament, numër shumë i lartë, gati 30% e zonjave të zgjedhura në parlamentin shqiptar janë gra dhe vajza. Në nivel vendor, kemi, si pas kodit zgjedhor, 50% të këshiltarve duhet jenë gra dhe vajza. Nuk u arritë në 2015, janë pak më pak. Është progres në barazin gjinore, me gjithatë, a janë eficiente? Jo, atë doja thosha që treguesi statistikor është shumë i përmirësuar. Edhe unë vetë mendoj, edhe nga backgroundi social që kam, që vetëm shifrat nuk mjaftojnë. Sigurisht, përfaqësimi është hapi i parë për ndryshim, përgjegjësia që kemi tani duke përfaqësuar gratë dhe vajza dhe komuniteti është më e madhe për të adresuar problematikat që prekin më shumë gratë dhe vajzat.
nga njëra anë kemi rritje të pjesëmarrjes së grave dhe tani kemi zgjedhje vendore, do luftojmë shumë që 50% të grave dhe vajzave të jenë përfaqësuese në këshillat bashkiake. Ndërkohë që edhe të rrisim numrin e grave që kandidojnë për kryetare bashkie. Nga ana tjetër, kemi gratë shqiptare të cilat kanë një sër problematikash. Fuqizimi ekonomik i grave dhe vajzave mbetet sfidë kryesore, pra daljen nga varfëria, punësimi më shumë i grave dhe vajzave, edhe kurset formimi profesional për to që të hynë më shumë dhe më gjatë në tregun e punës, dhe ligji i nxitjes së punësimit që kaluam ditën e njëjtë në parlament është edhe një hap cilësor për të krijuar mundësi grave dhe vajzave të punojnë më shumë. Nga ana tjetër, problemi tjetër i mpret është dhuna në familje. Sigurisht që është një problem jo vetëm shqiptar, por theksoj që këtu bëhet më kompleks problemi për shkak edhe të mentalitetit, edhe për shkak faktit që jo të gjitha sistemet janë të ngritura në mënyrën si duhet, apo nuk funksionojnë gjithmonë si duhet, duke qenë edhe të reja. E theksoj që problematika që gratë shqiptare kanë, zgjidhen jo vetëm me rritje të pjesëmarrjes së grave dhe vajzave, por edhe me politika, programe, projekte që adresojnë në mënyrë specifike nevojat e tyre. Urojmë që me rritjen e përfaqësimit të tyre të influencojnë edhe në stabilizimin e situatës. Unë ju falenderoj shumë që këtë mëngjes ishit këtu. Shumë faleminderit, kënaqësi.